Istanbulska konvencija podrazumeva da institucije obezbede potpunu zaštitu žena I devojčica od svih vidova nasilja. Në që shorë të këti vitit, BE ratifikoj konventën e Istanbulit e cila shpik referimin ndërkombëtar në këtë fush. Vlerat e BE-s janë edhe vlerat tona. Konventa e Istanbulit nxit bashkëpunimin ndërkombëtar për çësjen e drejtësi për të gjitha të mbjetuarat dhe viktimat e rasteve të dhunës në baza gjinore. Shërbimet shëndetësore dhe ato sociale janë shpeshër pika e parë hyrëse në mbështetje të viktimave. Prandaj, ne duhet të sigurohemi që ato shërbime të kenë burime të mjaftueshme në mbështetje afatgjate të tyre. Kjo kërkon zhvillimin e një qasje të integruar, ngritjen e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe sensibilizimin e përgjithshëm të sektorit të sigurisë. Pavarësia ekonomike grave është thelpsore për të ndalë dhunën me bazë gjinore dhe për të pasur zero tolerancë ndaj këtij fenomeni në shoqërinë tonë.